Pra këtu janë bagëtitë, ë? Pse i ke nda, pse i ke nda në dy kështu? Këto janë nda në dy se kanë nda me këto, se nuk janë nda në dy. A, po, kanë veç hyrë dalë kështu, po. Kur i mjel, i kalojmë këtë pjesë, po. edhe ulem aty, po. Këtu, ulem. I, i mjel veti, e? Po, unë ulem e mjel këtu, e, një person me, me I, i kalon nga ana tjetër. Po, shiko tani, to qenkan një racë interesante, çfarë race është kjo? Racë interesante, të janë racë autoktone, po janë velnjake. Ve, nga Vela? Po, janë të Mirditës, janë... Po, po pse, pse ke marrë atje ti? Vetëm për qes janë të larme, asgjë tjetër. Si janë të larme? Të larme. Aha. Jam marakli, jam qefli. Qa, qa, qa kanë një gjë të veçantë to për shembull, me qenë racë Velë? Një gjë të veçantë, se thëmë me plot binje, po? të janë më rezistente nga gjithë llojet e racave. Në ç'kuptim rezistente? Pri ftoftit, po? Pri smunjes, Aha. edhe pri malit të lartë. To, sa ma nalt me çu, aq më të mira bajnë. Ka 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 kanë qenë, duket si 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 kaproj. Nuk i thyn mali ka. Këto duan Nuk i thyn mali, ë, nuk u thyn gjujt, ë. Metra që jetë ma nalt. Sa sa kilometra? Shkojnë hecin, ë, hecin shumë gjatë. Janë shumë artistë. O o Prenk sa a bën rrugë gjatë aty me to? Aty i i kullot vetë apo i kullosin? Po, vetë, 12 muajt e vjetit, vetë i çel, vetë i mshel, vetë i mjel, vetë i rregulloj. Uh -huh. E ashtu jam marakli për to, jam lind, rrit, e vazhdoj deri në këtë kohë me to. Me këto kam rrit fëmijët e mi.